bllokimin senatit e ke aty që kanë pasur vetë ministri. Zoti Demo. Po. Ka qenë kryetari i bordit, e ka bllokuar buxhetin e universitetit për një vit të gjysëm, bashkë me bordin, kanë bllokuar vendimarrjen, kanë bllokuar senatin, nuk thrasin asamblen dhe duan të heqin rektorin, i bëjnë për sa rektorin tani do të bëjë sekond se ta heqin, tu bëhet diskutimi, ta heqin për cilën militant, pra janë ose një mafioz. Po, është kjo, pik. Po, Demo. Nëse do ta dish. Së pari un jam krenar.